Lushnja mund të shndërrohet në një pikë të ndërmjetme turistike, përsa i përket agroturizmit, agropërpunimit dhe ofertave alternative, përveç bregdetit. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi ndau këtë mendim me qytetarët gjatë turit të llogaridhënies. Dhe këtu Lushnja, pa dyshim, po pa dyshim, pa asnjë diskutim, duke qenë se është një pikë lidhëse, pikë myje e gjithë trafiku të turizmit në Shqipëri, mund të afroj kapacitete shumë forta për sa i përket agroturizmit, mund të afroj kapacitete shumë forta për sa i përket agroturizmit, mund të afroj kapacitete shumë forta për sa i përket arsyeve që turistët kanë për që përveç Bregdetit të gjejnë një alternativë tjetër për të vizituar mishin fshatra, për të vizituar zonë turistike. Për herë të parë këtë sezon turistik, Shqipëria, sipas Ministrisë të Turizmit dhe Mjedisit, do të ketë më shumë turistë se sa shtretër, ndaj ai vuri theksin tek shtimi i ofertës turistike dhe rritja e shërbimit. Në qoftë se ne nuk ndrojmë mentalitet, dhe nuk kuptojmë që gjithë do të shërbejmë turizmin si industri, ne nuk e kemi mundur të ecim përpara. Ministri Klosi theksoi se qëllimi i Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit është ndërrimi i Shqipërisë në një destinacion europian turistik dhe gjetja e një ekuilibri midis zhvillimit të qëndrueshëm të turizmit dhe gjetja e një ekuilibri midis zhvillimit të qëndrueshëm të turizmit dhe mbrojtjes së qëndrueshme të Mjedisit.